VIPa në botën e krimit, VIPa në trafik droge, e po ka dhe VIPa me investime strategjike. Nuk e besoni, e po duhet a besoni se fix një aktor humori ka marrë statusin si investitor strategjik në Shqipëri. As më pak e as më shumë, por vet aktori humori Gazmend Paja. Gazi nuk ka vendosur të investoj në fushat e leta si dyqane markash apo lokale, por fix në Bregdet, duke ndërtuar një resort luksos, ku fokusin e ka të turizmi elitar. Normale, se Gazi nuk do shpenzoj 13.8 milion euro që të bëjmë pushime në shtresa e varfër. As nuk do qoj dëm mundësin që kryeministri Edi Rama i dha që mes Olta Gjaçkës dhe bashortit të saj Artan Gaçi t'i ka gjetur një hapësirë që edhe aktorin t'a fusë në investime strategjike. Gazpaja duhet t'a shfrytëzoj të mundësin dhe të tregoj vete, dhe pse në disa biznese kishte dështuar dhe i ka të mbyllura. Duhet të theksojmë sa ato biznese nuk ishin biznese elitare dhe ndoshta kjo ka qenë dhe arsyeja pse i ka ndështuar. Për të marrë vete ndoshta i ka ardhur në ndim do një pension. Se si duket, ka kaluar koha kur babaj aktorit Luftar Paja ankohej se pensioni nuk i dilte as për të marrë ilaçet. E po tani është epoka e investimeve strategjike. Mediat janë pushtuar nga lajmi se aktori Gazmend Paja është shpallur si investitor strategjik në Shqipëri, por nuk ka munguar asnjë reagim nga ana e tij, teksa shpjegonte se nuk ka marrë as edhe një centimetër tokë nga shteti shqiptar. Ai ka treguar edhe indignatën e tij me mediat që kanë shkruar për të. Me që jemi të investime strategjike dhe ju miq u frymzua që do investoni diku me shpresën se një ditë do jeni investitor strategjik, Erman Mamaçi trajnimet e tij i quan të tilla. Dhe nuk kushtojnë shtrenjë, po plot 120 euro. Aq sa ka thënë edhe ministra që duhet të ketë çdo shqiptar që të mos jetë i varfër. E po, gati për të nisë investimet, nga investime strategjike në përfitime strategjike. A i ka marrë shtëpinë Ariola Demiri? Ariola ka treguar në një intervistë se shtëpinë të cilës qesin ja ka marrë gati 2 muaj më parë e ka në ndërtim. Dhe nuk kanë nguruar që të shprehë indignatën e saj për të gjithë ata që kanë folë që jo do e marrë, jo s'do e marrë, jo e kanë në ndërtim, jo s'ka projekt. E po sqarohuni miq, shtëpia ka projekt, Ariola do e marrë, po çështja ka mbetur te ngjyra e dhomave. Ndihmoni aktore. Ka ndodhur e papritur, ajo për të cilën është lutur çdo shqiptar. Nuk janë ulur çmimet, jo. I janë takuar Bora me Donaldin. Faleminderit Zot, më në fund. E po me që Bora ka blerë shtëpi të re, si të shkruhet edhe në media, duke se ka vendosur që ta inaugurojnë me një takim sqarues me Donaldin. Nuk dim çfarë është folur apo sa ka zgjatur takimi, por miq, mjaftohuni me kaq, se fillimi mbar gjysma e punës. Me që përmendëm rritjen e çmimeve, kemi edhe një këshill të vyer se si të kursejmë. Rritja e çmimit të naftës ka bërë që rudina magjistare të nxjerrë dhe një perë nga goja e saj, duke këshilluar të gjithë njerëzit që përdorin automjete që kur udhtojnë të mos frenojnë duke mbajtur këmbën në frena. Më fal, po si frenohet? Nga trajnimet të këshillat e VIP-ave kalojmë te një akuzë tepër e rëndë që rëndon mbi reperin Xhiko. Ai vitet më parë akuzohet se ka përfituar nga një vajzë minorene, të cilës duke i premtuar që do e bënte një këngëtare të famshme, e ka droguar dhe më pas ka kryer marrëdhënie seksuale me të. Këto akuza janë hedhur poshtë nga vetë reperi, i cili i ka cilësuar si sajesa nga ana e minorenes, por gjithashtu ajo shprehur i gatshëm për të përballur me drejtësinë. Ju ka ndodhur të jeni ndonjëherë kurioz për natën e parë të çiftëve? E po Aulona Musën kureshtja e ka shtyrë që të pyes DJ Dax dhe Angel Shkirën si ishte nata e tyre e parë pas daljes nga shtëpia e Big Brother. Dyshi atë moment e kanë kaluar me të qeshura dhe kanë kërkuar që të tregonin më mirë për natën e tyre të pestë. Por me që pyetja ishte për natën e parë, Angel është shprehur se DJ Dax ka fjetur herët ndërsa ajo ka pirë një cigare në balkon. Dhe kështu ishte nata e tyre e parë pas daljes nga shtëpia e Big Brother, e po Krisma nuk pas ka patur. Fjolla Morina dhe Fisnik Syle e ndarë për mungesë dashurie. Kështu është shpreu vetë Fisniku në një intervistë të ti, duke hedhur poshtë të gjitha akuzat e këngëtarit sa i e trastonte. Por për çfarë i ka mbaruar dashuria dyshes, nuk dim ta themi, apo janë ndarë për mos përputhje karakteri, dileme madhe. Me që jemi të sjarimet, as lufte, as sankcionet tonë ndaj Rusis nuk e ka ndaluar Eliona Pitarkën që fustanin e nusërista për Rusis në Rusi. E po urime Eliona për fustanin që ka thyrë barrierat dhe urime për dasmën. Dasma, ndarjet, bashkimet, dashurit dhe gjithë qka rrët VIP-ave do t'i diskutojmë sërish javën që vjen bashkë. Mos harroni subscribe kanalin ton dosja.pk ku do të gjeni video nga aktualiteti politika dhe rubrikën ton dosja pop.